Falënderimi i takon Allahut Dhul Xhelal, i cili na i ka bën nasib që sot me ardhmë me falën namazin e xhumas. Salavatet dhe selamet janë mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, i cili na ka mësuar se çysh kryhet kjo adhurim. Salavatet dhe selamet qofshin mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij të rrimë dhe besnik dhe mbi gjithë ata të cilët kanë dëshmuar me fjalën la ilaha illa allah muhammedur rasulullah, duke dëshmuar dhe duke thënë se nuk ka zot tjetër përveç se Allahut dhe se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është i dërguami i tina. Dëshmi kjo e cila shumë do të peshon kur dalim për para madhnisë Allahut Dhul Xhelal. Sot do vlezën do të folmi konkretisht për këtë dëshmi të madhe, e cila dëshmi do të peshon shumë për para Allahut, për para madhnisë tina kur dalim me dhanë logarinë tonë. Djetarët islam të cilët dhe thot i kanë përmledh hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam janë të shumë, e ndërta është edhe një imam i cili e ka emrin imam Tirmidhiu, i cili në përmledhjen e haditheve të tina përregjistron një hadith të madh, të cilin hadith po e ban rivajet Abdullah ibn Amr ibn Asi radiallahu anhu. Kja Abdullah ibn Amr ibn Asi dhe thot është njani pi sahabeve të ri, pasi që sahabet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ndahen dy grupe, do të cilët janë kon pleq si pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ama do janë kon tri. E piktinëve trive që ki Abdullah ibn Amri edhe një tre Abdullah atjer, ndërto do thot Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu, ndërto Abdullah ibn Abbasi radiallahu anhu, ndërto Abdullah ibn Omeri radiallahu anhu, këte janë kon si një generat. Edhe mas vdekes pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem, tut katërtit janë shpërndar në katër anë të botës, edhe kanë shpjegu shumë për dinin islam, isha Allahu Dhul Xhelal në zatet me to. E ki Abdullah ibn Amr ibn Asi radiallahu anhu, babën e tina që Amr ibn Asin, e ka pasën njerin kryesor i cili e ka sundu e Egjiptin e sodit. Dhe thot mas vdekes pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem, masi që e kanë qliru e dhe thot Egjiptin, sahabet e kanë vënu që të Amr ibn Asin më konë përgjes i Egjiptit. Edhe ki dhe thot si djali ri dhe thot ka punu e dhe ka vepru ma tepër dhe thot në këtë vend. E ki si fmi i vogël e pas kanë dëgju pejgamberin sallallahu aleyhi wasallem duke të regu një ngjarje me rëndësi shumë, një ngjarje e cila do të ndodhë ditën kur dalim për para madhnisë Allahu Dhul Xhelal. Po thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot yusahu bi rajulin min ummati ala ru'usil khalaik, në ditën kur dalim për para madhnisë Allahu Dhul Xhelal e krejt njerëzit janë për para, presin për me dhonë gjevab për para madhnisë Allahu Dhul Xhelal, e Allahu e thirë njanin prej umetit Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam. E thirë njonin prej umetit Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam. Fejun sharu lehu tisatun wa tisune si gjillen. Masi që e thirë këtë njerë, Allahu Dhul Xhelal ja qelë këtina njerit 99 regjistra. Jo fletore, po regjistra. A e ke po kërë e ban një studartë vogël, minëherë të aqeli një dosje. Tu pas ka thi filan braniki, e tu pas ka prish filan koshnica, po a njeri ashtë i smunë spital, e ju ka këput filan nervi, po e ke prish ambientin, po e ke shkullë semaforin, e hëtë a bën një regjistët martë për një studartë vogël. E paramendoj të thotë këtë jetë a jote, 99 në regjistra për ju qelën këtina, se cili regjistër për thotë për nga meri sallallahu aleyhi sallam, si ju një sa ishe lartë. Se cili regjistër, sy një sa ishe largë, e sa qasi 99. Pas të shka për thot, e vetë Allahu Dhul Xhelal, e vetë këtë robin, e vetë të mumetit Muhammedi sallallahu aleyhi vesellem, e tunë kiru min hadha shej, a ki e dhe një sel me refuzu, me thonë se qëto, pindalë të nonëve, dhe një apicitinve, nuk ashtë i jemi. Thot, jo, zot, nuk kam. Pse se musliman ki? Ki e ditë që Allahit nuk i ban zulum muslimonit. Pastaj Allahu Dhul Xhelal e vetë, e dhale me ke, ketebe til hafidhun,
a mës të kanë bo pa drejtësi me laqet, të cilat unë i kum pas obligu për me t'i shkrua vepra të tua. Ha? Vepra po, jo të mira këtina, vepra të këqia, krejt. 99, regjistra ketë me vepra të këqia. Helbete me laqet, shka t'i kum quen e ti, dit për dit me t'i regjistru veprat, mës të kanë bo zulum. Thot, jo, azot, s'kanë bo zulum. Pse? Se me laqet, o vlezen. Dy kemi, pin sabat e këtetin në akşam, na i shkrujnë veprat e tona të mira dhe të këqia. Kur e ban një të mirë, ta regjistrojnë mini herë. Kur e ban një të keqe, presin terin në këshamë, mës pi bje ti pishman. E si ti bish pishman, nuk ta regjistrojnë. A nëse i bje, nuk i bje pishman, ta regjistrojnë një me një. A të mirën, kur e ban, mini herë ta regjistrojnë, po një me një, po një me dhajtë. E dikujnë e jashtojnë, terin 700, e dikan, e regjistrojnë Allahu Dhul Gjelal pa kufi. Thot, jo, o Zot, nuk kam shka mu refuzu. Atëherë e vetë Allahu Dhul Gjelal, e feleke udhur e u hasene, a kida një arsyje ti, që i ke bon krejt këto krime të mdhaja dhe këto zulume të mdhaja, a kida një arsyje, jo s'kam. Kur kush për neve nuk ka arsyje, pse ban zulum, ose pse ban të këqia. Po a kida një të mirë, e njeri u kur del për para ketë njerëzve, për para manisa Allahu Dhul Gjelal, e kur ju qenë 99, teftere së kuktina, shka ju kanë qelen, i haron më keq ka i ka bon. Thot, jo, Zotë, nuk kam kur një qëfar të mire, hiq. Hiq, nuk kam asë një. I thot, Allahu Dhul Gjelal, bela, jo, e ki një të mirë, një e ki. Ama na sot këtu nuk të kina thirë për me të bon zulum, po të kina thirë ti këtu për me të nda drejtsien. E atëherë, Allahu Dhul Gjelal, janë zerë këtina të një të mirë, shka e ka bon. Një të mirë, a qatë mirën dhe thotë kërë anëzirë, ashtë e shkryt me një fletë qështu, e këmorë për më ju ilustru. Kësaj fletës arabisht i thojnë bitaka. Bitaka, dhe me thonë kartel. Zakonisht i përdorin djetartë, apo shkencëtartë, apo studentat, kërë i pregaditin ato provimat, e shedan një sen më rëndësi, edhe e regjistron të kjo kartela, përshka se masë në s'ka vakt me qelë që tapin, i qelë veç këto kartelat e vogla, edhe i këshira të informatat ku i ka, e i regjistron. E kësa i thojnë, dhe thotë, arabë që bitaka apo shqip, nëse muj me përkëthi kartel apo një flet e vogël. Edhe i thotë, zotë, jojo e ki, thotë, një flet vogël, thotë. E pëtëm, e të qkjo fleta e vogël, ashtë e regjistru me një lafi joti. E ki shka pas ka thonë? Pas ka thonën, eshhedu en la ilahe illallah, wa eshhedu en Muhammeden Rasulullah. O vlezën, a e dini këtë laf? Kush e dile, thot po. Edhe një herë t'ju ngoj këtëve. Ki laf shumë kushton, o vlezën. Thot e ki të regjistru me qëtë lafin, qëtë vletën e vogën. Eshhedu en la ilahe illallah. Wa eshhedu enne Muhammeden Rasulullah. Ama ki njerë për paramadnisa Allahu Dhul Gjelal, kur i shenë 99 qitape me zulume shka i ka bon, edhe një fletë vogël, ka një na onë tjetër, thëtë o zëtë, po kjo kartele vogël, në krahasim me ketë këto 99 qitape me zulume shka këm bon. Thëtë zoti, merni këto 99 qitape me zulume shka i ka bon, edhe që të kartelin e tina, vënën e ka njëna onë. Kurin qesin në kantarin e Allahu Dhul Gjelal, ato 99 regjistat të mdoj, edhe këtë kartelin e vogël ka njëna në onë, peshon ma shumë që kjo kartela, se sa këtë ato zulumet e tina që i kanë bon. Për ata si e thotë për nga mërë sallallahu aleyhi ve sellem, men kale la ilaha illa Allah, kush thot la ilahe illallah, mukhlisan, me sinqeritet, me sinqeritet, dhe khalel gjenne, ka me hin gjenne. Sa kemi napi vlaznive ton, të cilet janë zulumqar, rakir nuk e lonjë, udhë përmi udhin, drogë shesin, komaragji, kamatagji, nuk ka shka nuk ka. Ama kur hin në mesin e atinve, të këqive a gjë, kër i thojnë shka i e ti, thotë unë e musliman jam.
nuk e ndron dinin e vet. Ani pse janë zullumçar, ani pse është i keq, ani pse janë vagabond. Ama kur hin mesin e të këqive, atin veçka nuk janë musliman, ai krenohet thotë un jam musliman. Un jam musliman. Por ata syje që a krenu me qëtë fjallën, un e jam musliman, edhe nuk i ka ra in qarë shahadetit. Edhe qatë shahadet kër e ka thonë për një me bindje, që ki shahadet shumë peshon për para madhni sa Allahu Dhul Gjelal. Për ata syje për avlezen, shahadeti nuk thohet për hatër dhe një kujna. Shahadeti nuk është thjesht vetëm se një fjallë. Shahadeti është bindje, është bindje në kryet e kokave të muslimanve, i cili ka dëshmu se Zoti është një, edhe i cili ka dëshmu se Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem është i dërgu mi tina, ama s'ka mujtë mira mas, ama dëshmijën nuk e haron. Pra ta syje ki njeri kur del për para madhnisë Allahu Dhul Gjelal, e kur ti thot Allahu që të qitapet a janë tuat, po Zotë, mijat janë. Ama qafiri shka thot? Qafiri ku del për para madhnisë Allahu Dhul Gjelal, e t'ja qesin qitapet, thot jo, nuk janë të mijat. Nuk i pranon. Ama muslimoni i pranon. Pse? Se e di se ka dal për para Rabbul Aleminit. E qafiri shka thot? Thot, valoj, mi kini ndreq, mi kini shkrujt, mi kini registru. E në dunja këtu ku të qesin për para sudit, mas pak ti sa ti lipin, dy svedok. E me laqet, sa ti registrojnë ti, dy me laqet janë shka ti registrojnë. Jo nja, se mund të me thonë njona që ka punu me rishvet, ja me dani sen, edhe pse Allahu Dhul Gjelal për to ka thonë, la ja'sun Allahe ma emara hub, wef alune ma ju merun, ato nuk i bojnë gjuna Allahut, po e kryin qashtu qish i ka urdu Allahu Dhul Gjelal, mi kryin punt edhe veprat. Ama qafiri për sëri refuzon, thot jo. E masën e qka, ju nxerët tefteri, a i cili tefter sa she sydi largë, krejt të registru, ma jeti filoni, fisteki po. Po shka thot, a për thot jo, kanë bodë një montaj, e kanë vënu, e kanë nxerë, e kanë maru. E po mirë, mas i kanë bodë montaj, e kanë nxerë, e kanë maru, atëherë trupi jot, montaj nuk banë. A i keni po kur dojnë me zbulu dhe një kriminel, shkojnë një agjen, qka? Gishtat, ku i ka prekë, të që të janë gishtat e tu? Se qëra gishta nuk i kanë vija që shtu njësoj. Dhe thot edhe që të gishtat, vija që ka i kina, edhe që të ka bina e rinjallë, Allahu Dhul Gjelal, që për me dëshmu për veprat e tona, kur dalin për paramanisa, Allahu Dhul Gjelal. E atëhere, Allahu Dhul Gjelal, ka me shti me dëshmu e qka likurën tonë, ka me shti me dëshmu e durët e tona, ka me shti me dëshmu kamët e tona. E ka me thonë njeri, lima shahidtum, për shka për dëshmoni, thot, ente kanë Allahu ledhi jenti ku kulle shej, na shtini me fol neve, Allahu i cili shtini me fol, gjdosan. Ka me shtini me fol edhe likurën tonë, edhe durët e tua, edhe kamët e tua, edhe krejt që kanë tuat, kundra teje, për shka? Se ketë kanë mjë nështru kujna Allahu Dhul Gjelal. Ama ki besimtar, me imanin e vetë, kur Allahu Dhul Gjelal për vetë, a janë tuat, po të mijat janë. A më të kanë bo zullum? Jo, së më kanë bo zullum. A i ke bo, po i kumë bo. A ki dhe një sen me kalzu shka ke bo? Muslimoni i haron veprat e mira. Muslimoni i haron veprat e mira, pëse se një prind i menqëm e kishtë këshilu një herë një gjallin e vetë, i kishtë tonë, o birë, tre sene mësi haro kur. Tre sene mësi haro kur. Allahin mësi haro kur. Kur ta bajsh një vepër të mirë, harroje që ja ke bënda një kujna. Po kur ta bënd dikush një të keqe, edhe atë keqen harroje që ta ka bënd dikush. Ha? E ki si musliman i mirë, që atë veprën e mirë, që ka e ka bënd, që ka ka thonë, që Zoti është një, që s'ka për nga mërë qeter, për para madhnisë Allahu Dhul Gjelal, kur ju nevojitët ma shumë ti, e harron. Pse se ka dalë për para madhnisë Allahu Dhul Gjelal. Nuk e ka bënd që për mi thonë dikush, e ti musliman i e. Nuk e ka bënd që për mi lavdu dikush, nuk e ka bënd për interes. Po e ka bon për hirtë Allahu Dhul Gjelal. Ama që e që ka bon për hirtë Allahu Dhul Gjelal, del për para Allahu të atina i kosh mi falë. E të Allahu shumë peshon ajo. Qaqë shumë peshon, sa që këtë vepra të këqia që e ka bon, ka njëna onë, ndërsa ajo vepër e madhe, e cila peshon shumë, dhe thot me që ta kur ta listët për para madhinisa Allahu Dhul Gjelal. O vlezen, ki hadithi madhë, të cilin dhe thot e kanë zirë imam Tirmidhiu, të cilën hadith e kanë vërtetu edhe imam Dhehebiu edhe shumë imam atjer, është një mësim për neve
që pa marë parasysh se në qëfar situatë je, në qëfar vend je, qëfar vepre të bon, ku shije, tek je, nuk ka më rëndësi, mos harro se ti je musliman. Mos harro se dëshmia jote është e madhe shumë. Mos harro se një ditë kjo dëshmi shumë ka me kushtu. Për ata që e pralum për ata i cili vdek me fjalën La ilaha illallah Muhammed Rasulullah, e vaj për ata të cilët shkojnë për para madhisa Allahu Dhul Gjelal, e nuk kanë këtë dëshmi, e të cilën dëshmi e lipë Allahu Dhul Gjelal. Por, njeri nuk duhet me uhabit edhe me thonën, po, unë e të bajt që ka duhet, e mas e mas pranë ti ka me thonë shahadetin. Se Allahu Alem, ata sjellë Zoti me thonë këtë shahadet me sinceritet apo jo. Por ne duhet me mundu, mu bo burat mirë e me bo veprat mira, edhe me shku për para madhisa Allahu Dhul Gjelal me shahadet matë madhë, se kjo është vetëm se një rast, se kjo është vetëm se një rast të cilin për e përmen pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ndërsa muslimant janë sot në dunjo 1 miliard e gjysë musliman, 1 miliard e gjysë musliman, për atë arsye lumë për ata i cili shkon për para madhisa Allahu Dhul Gjelal me veprat mira sinqerta, të cilat vepra shumë kushtojnë kur dalin për para Allahu Dhul Gjelal. E kulu kauli hadha wa staghfirullah li wa lakum wa akhiru dawana an ilhamdulillahi rabbil alamin. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فالدريم تقون الله ذو الجلال دس صلوات دس سلامة ينبي محمد صلى الله عليه وسلم أو دزن إذا نسان دوني مديت Shpesh herë na për kokat tona po hin mendime të lloj-llojshme. Saqë kur po ulna me disa njerëz, edhe kur po i ndëgjoj tham subhanallahu, a mundet muslimani kështu me mendu? Thot muslimani mundet krejt me mendu, ama pa lidhje me mendu s'mundet. E kur kishte ndodhur kjo, shka thanë që ka mu bo kiameti me 21-shin. Hënes që taj për marveshi, kish pas për muslimanve, shka për një meshin tut, që mësë ka mu bo kiamet, subhanallahu. Subhanallah, dhe thot me pas musliman i cili mutut me fjalët e budalve në dunjo është ka folit. Qysh mundet një musliman? Qysh mundet një musliman i cili ka thonë La ilaha illallah Muhammed Rasulullah me uhabit me fjalët e budalve? Pse? Po a nuk e keni ndëgju në për xhamit e juaja? A nuk e keni ndëgju duke ju spjegu ulemat e juj se kiameti nuk bëhet? Tek tërti nësa, në si përfaqin e tokës ka një njeri, një, i vetëm, i cili thot Allah, jo këtë shahadetin, po veç fjallin Allah. O vlezen, ki hadith 100 mihera ka dhuna për mihrabet tona, na për gjamia tona, fleni rahat, se nuk bëhët kiamet, për deri sa, në si përfaqin e tokës ka vetëm se një, i cili ja din emnin Allahut atina i kosh mi falë. Po qatë ditë kur dek edhe qiki, shka si adi emnin Allahit, e atëherë bëndë kiameti. Ama për deri sa ka një njeri, i cili thot Allah, fleni rahat se kiamet nuk ka. E mos volmi për ata i cili di me thonë, La ilaha illallah Muhammed Rasulullah. E mos volmi për ata i cili vjen e falë gjumajen. E mos volmi për ata i cili agjinon mujnë e Ramazanit. E mos volmi për disa vlezër tanë të cilët falen natën. E mos folmi për ata të cilët agjinojnë tanë tente. E mos folmi për ata të cilët kujdesen për prindërit e vet. E mos folmi për ata të cilët kujdesen për jetimat. Për jetimat, të cilët kanë mukon me pejgamberin sallallahu alejhi wasallam në gjithë në xhenet. Sikur këto digishta që kanë, ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam. E sa veta kanë mesin tonë, të cilët janë burra të mirë, të cilët e respektojnë jetimin, e respektojnë babën e nonën, e respektojnë kuishin. E falin namaz, e japin zeqat, e shkojnë haq. Ka shumë, o vlezen. Për atë asyje, të këtërë të sa muslimant e njofin Allahun, këtë dunjoja është rahat. Ama kur muslimant mësta njofin Allahun, atërë dunjoja si vjen kriza. Për atë asyje, pra kjo dunjoja egziston me fjallin e Allahut, edhe silët me fjallin e Allahut. Ama kur kjo dunjoja, edhe këto kriesa, të cilët Allahu Dhul Gjelal, i ka bëhë khalifën si përfaqësit e tokës, të harrojnë Allahun, Allahu ja thënë qafën. Pikujna, piqatina, shka se kujton hiq, edhe se ban plan hiq. Allahu Dhul Gjelal në arrujt për zulum qarve.
Na rujt për atyre të cilët mundohen me mjell, me ndimet, kota, na për kokat e muslimanve. Elus Allahum dhul gjelal që musliman me i drejtu ka hoxhëllart e tinve, pse se drejtimi ka hoxhëllart ashtë përparimi edhe ashtë udhëzimi i hajrit edhe e mira. Elus Allahum dhul gjelal me na bon pasus të Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem e shokve tina. Më sharoni se vetëm me përmend pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem ashtë se vapi madhë. Po me qusa lavat bita, Allahu edhe me laqet tyje të përmendin edhe për ty bojnë do. E përmendmi po pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem me salavatet matë mira të cilat janë. Allahumme salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kema sallajta ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Allahumme barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kema barakta ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Rabbana zalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al khasirin. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghyi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun.